Os amigos sim, para estás cá aí no sul de Pergoiões, para Duchona, para. A Bermahada, para Bandeira, se estou. Mas estou com os cá conversando na Pergoiões. Normal, do me thonë, kjo prej cilësive të cilët, do me thonë, islami e urejnë, edhe pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i ka pa di sahabi, di shok, duke përgëju njonin, edhe i ka thonë pejgamberi aleyhi wasallam, e jani me mua, edhe kanë shku i akon një gomarit soft, edhe i ka thonë, hani misht për qëti gomarit, kanë thonë, ja Rasulullah, qish me hangër gomarit gjallë, do me thonë, me prej nuk hahët, e jo gomarit soft, ka thonë, po ju i një të ja hangër mishin e vlavut juve. E kjo është më e lehtë për juve me hangër mishin e këtij gomarit se sa me hangër mishin e vllaut juve. Edhe ka thonë pejgamberi sa se gibeti i djeg sevapët ashtu siç i djeg zjarmi drujt apo ato spirat e vogla. Për një herë, më thon ti bën fal namaz, agjeron, bën punë të mira, në fund shkon e bën gibet një person, e përgojon një person. Krejt ato punë, të keqe e ki bohe, në fundë dhe më thonë, në qka të bohën, dhe më thonë, të zgjesume. Pra ato me lutë Allahun subhanu wa ta'ala, që të mbromi vetin ton dhe gjuhën ton, pra ato për jam mësëm ka thonë, aj që ma garanton, atë mes di buzve, dhe mes di kofshave do t'ja garantoj gjenetin, qka është gjuha edhe organi, do t'ja garantoj ati personit gjenetin. Dhe më thonë, qka, për një me, njëri kush ka thonë, i ka thonë për nga mbira samë se, ja Rasulullah, edhe gjuha po shtin gjenem, ka thonë, qysh ka thonën gjuha, po gjuha është mas shumë ti qka ishtin njerëzit në gjehenem. Për ata dhe për gratë, që ka thonë pejgamberi sam, oju gra, ipni mas shumë sadaka, se ju kumpa shumica për juve, jeni në gjehenem. Ka thonën pse, oj dërguar i Allahut, ka thonë se ju i mbalkoni shumë njerëzit edhe i mirë në përgoj shumë. I markoni burit 100 mila t'i ban, njerë një punë si asos i thotë se kur s'kumpa hajt për këtina, kuptan. Kur s'ma kisos një punë të mirë. Më thonë, qka, i mbalkoni tjertë edhe ja harini, më thonë, të mirat burit, të më thonë goja, bohët shkak për të shti njerëzit, shumë zjarë me lusim Allahun subhanu tala, që të narun gjuha tona, të nëzbukuron me dhikër, me falen, me përmendjet Allahut, me istikfar dhe me dua dhe këthim të kë Allahu subhanu tala.